Rreth orës 11 të mbrëmjes së të hënës, ka ndodhur një akt barbar në kryeqytet, ku gazetari sportiv i Telesport Eduard Ilnica është dënuar fizikisht nga disa persona zyrtarisht ende të paidentifikuar. Ngjarja e ulët ka ndodhur pranë zogut të zi, ku Ilnicës i janë afruar disa persona të cilët kanë filluar ta godasin. Më pas kolegu ynë është transportuar në spitalin e traumës ku i është dhënë ndihma e parë. Ai vazhdon të jetë në gjendje të rënduar shëndetësore, por dhe psikologjike, pas kësaj ngjarje të rëndë dhe të paprecedent dhune. Burime spitalore bëjnë me dije se Ilnica ka pësuar fraktura dhe hematoma nga goditjet e marra. Besohet se ngjarja ka lidhje me ndeshjen mes korabit dhe kastriotit, ku të shtunën ndodhi një sherr masiv në peshkopi. Duke qenë i lindur në Dibër, gazetari mirënjohur Eduard Ilnica është mbështetës i ekipit të korabit dhe me anë të një postimi në rrjetet sociale, ai denonconte dhunën dhe zbritjen në fushën e gjelbër të presidentit të Kastriotit, Alban Vogli, i cili në videon e mposhtme shihet teksa godet tifozët e ekipit vendas, të cilët po festonin fitoren ndaj ekipit krutan. Stafi i redaksisë së Telesport denoncon këtë akt buracak dhe i kërkojmë strukturave përkatëse shtetërore që të zbardhin sa më parë ngjarjen dhe të vënë para drejtësisë autore të këtij akti të shëmtuar. Është një turp dhe rast i paprecedent ku një gazetar sportiv dhunohet për shkak të ushtrimit të fjalës së lirë. I bëjmë thirrje të gjithë kolegëve tanë që të solidarizohen me qëllim që të tilla episode të neveritshme të mos përsëriten më kurrë. Sulmi paprecedent mendohet të jetë kryer nga disa persona, ndër të cilët edhe presidenti i klubit sportiv të Kastriotit. Sa kaq, dëshmia e gazetarit Ilnica ka ardhur nëpërmjet personave që ndodhen në spital. Isha duke pirë kafe me disa miqtë të mi në afërsitë të zogut të zi. Zakonisht mblidhemi aty në mbrëmje dhe me përfaqësues të klubit të korabit. Pasi u largova nga lokali, u drejtova për tek automjeti im, por aty mu afruan disa persona dhe pa më thënë asgjë nisën të më godasin. Njëri ndër ta ishte edhe Alban Vogli, presidenti Kastriotit. Nuk kam pasur asnjë konflikt me ndokënd dhe nuk e di pse ndodhi kjo. Gjithçka ja kam thënë dhe policisë, deklaroi Ilnica, pasi kishte marrë mjekimin në spitalin ushtarak.